Vepra e poezie David Harrower, një përdramaturgëve më të mirë të skenës britanike, vjen në datë 18 korrik në orën 21 në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Në salën Molière, aktorët Laura Neja, Alfred Trebicka dhe Regina Ibro do të sillin raportin kompleks të një minoreneje dhe një 41 vjeçari. Një histori e bazuar në një ngjarje të vërtetë. Zogu e Zi është një pjesë dhellësisht shqetësuese teatrore, emocionalisht e brisht, që të lë pa frymë dhe të prekur. Poezia e brendshme e veprës shoqërohet me tërbim, eros, frikë dhe të panjohura. Në thelb, Zogu e Zi fton që shoqëria të dialogojë sa u përket çështjeve të nxehta, duke përfshirë kufit ligjor si dhe pozicionin human në botën moderne.